në organin e prokurorisë janë trajtuar 55.253 materiale kallëzuese, që përbën një ulje prej 9.4% në krahasim me vitin 2022. Janë ndjekur gjithsej 25.715 procedime penale, që përbën një ulje prej 5.2% në krahasim me vitin e kaluar e paraardhës. Janë dërguar në gjykat 9.652 çështje me akuzë ndaj 11.401 të pandehurve. Raporti evidenton se 11 prokurori kanë tregues 9.50% të çështjeve të përfunduara brenda vitit 2023, rrethana që këto evidentojnë nevojën për të vlerësuar dhe plotësuar vakancat. Konkretisht vërehet se Prokuroria Sarand ka performanse më të ulët, pasi janë përfunduar vetëm 28% e procedimeve në ndjekje dhe vijon me rendërritës në Gjirokastër dhe Korçë deri në 32%. Tregues me performancë më të lartë vërehen në Prokurorinë Shkodër e Kukës, që kanë përfunduar mbi 65% të procedimeve në ndjekje, ndërkohë që në prokuritë e tjera ky raport varion nga 37 deri në 49%. Nga kërkesa mesatare për çështjet e përfunduara sipas numrit faktik të prokurorëve në vitin 2023 në paraqitjen grafike të cilën ju e keni në dispozicion, rezulton që më larta rezulton në shifra në prokurinë e Kukësit me 169 çështje dhe më ulta rezulton në prokurinë e Gjirokastrës me 90 çështje të përfunduara për prokurorë.